Hej, përshëndetje shikues të një kafe me Labin nga unë Eva Murati. Jam gati për intervistën time dhe shpresoj që Labi t'i ketë hedhur sa më shumë sheqer asaj kafes që t'jetë sa më ëmbël e gjithë kjo intervistë. Si e pritë rikthimin tënd në televizion? Ky rikthim ishte i vështirë, i çuditshëm, me gjithë situata që kemi kaluar ishte vështirë, megjithatë mund të them që gjithë kemi patur mjaft kohë për të reflektuar. Kështu që isha e lumtur dhe me zor po e prisja. Ka qenë një kohë shumë e gjatë që nga hera fundit që un kam bërë një pauzë kaq gjatë në ekran, ndoshta hera fundit ka qenë kur isha 17 vjeç, kështu që me zor po e prisja me plot gojë. Çfarë të kujton Vera? Vera, lumturi, ndjesi të mirë, vetëm emocione pozitive. Dua shumë Verën. Si na ime preferuar. Pasfordin e Instagramit të kujt do ta doje ta kishe? Pasfordin e Instagramit, por në i personi që merret në fakt me Instagram shumë. Ndoshta ndo një nga këto influencera dhe famshëm, Kjara Ferragni, një gjithë tjilë. Libri fundit që ke lexuar dhe çfarë ke mësuar nga ai? Lexova shumë, kam lexuar shumë sidomos gjatë karantinës. Libri fundit ishte Primo Levi, a është ballë njeri, flet për një kimist italian dhe historinë e tij në kampet naziste. Dhe mendoj që nuk ajo se çfarë nxorra morali përfundimtar ishte të mos dorëzohesh kur, edhe kur situata është shumë e vështirë dhe e pashpresë, gjithmonë duhet të çosh përpara. Duhet të çosh vërtet atë dritën në fund të tunelit. A ke ndonjë histori me detin? Histori me detin kam shumë. Familja ime ka patur një shtëpi pushimi që prej shumë kohësh dhe un praktikisht 3 muajt e verës vija i kaloja këtu në plazh në Golem. Kam patur histori të ndryshme, tek të këqia mund të përmend këto përballjet, duelet me kandilat që nuk i kam patur asnjëherë që. A e gjen veten tek romani Plaku dhe Deti? Mendoj që disa histori janë universale dhe mendoj që gjithë se cili e gjen veten. Prandaj ndoshta kjo bën veprat e mëdha, fakti që gjithë se cili e gjen veten në to. Pa dyshim që po. Kritika më e rëndë që ta ka thënë dikush dhe çfarë ke bërë pastaj? Kritika më e rëndë. Nuk e di se kritikat janë të çuditshme dhe ndjekin në varësi të njerëzve që i thonë. Në një kështu të rëndë fare nuk përse po më kujtohet tani, po zakonisht ato që mund të thohen për vajzat e sportit është që janë gjithmonë aty për të kënaqur syrin edhe jo realisht për të prezantuar. Megjithatë, mund të them që përgjigja që kthej zakonisht në njëri që nuk e paska parë emisionin tim dhe niset vetëm nga paragjykimi i rrjeteve sociale, është fakti që ta shohë, ta kthej kanalin dhe ta shohë vërtet se çfarë do ndodh. Mos u nis kurrë nga paragjykimi, mos e gjykoj kurrë librin nga kopertina. Asnjëherë. Kur je në stres, kush të bën të qetësohesh? Stresi zakonisht hiqet me një telefonat në një personi të dashur, kështu që padyshim familjarët janë të parët ato që telefonojnë. Cilin emision s'do ta refuzoje kur? Emision që nuk do ta refuzoja kur. Do doja të ishte ndonjë të një natyre pak më të qeshur, më alegro. Qenkosi ka shumë emocion, është padyshim një vrapim i gjatë dhe me pengesa padyshim. Me gjithë ato do të kisha qef në një pak më chill, pak më lojra, aventurë, diçka të tjilë. Na trego, si ke dëshirë ta kërë dosme? E kam menduar, nuk është se kam menduar, po më pëlqen ndoshta në një set në lidhje me dasëm, a i seti tipik, i çiftit. Megjithatë, ndoshta nga që e kam veshur shumë shpesh fustanin e bardh plot 52 herë, edhe më ka dalë që nga qefi, me thënë të vërtetën. Çfarë do kujton viti 2013? Viti 2013? Jo ndonjë gjë specifike. Pse? Eva, pse deklaratat e tua ke shkuptohen gjithmonë? Shumë e vërtet që kish kuptohen gjithë. Me gjitha të, unë mendojnë t'i marrë me një sy pak pozitiv, sepse e shoj që edhe prapa asaj deklarate të kish kuptuar, është një gazetar që po përpiqe të bënd të punën e vetë, po përpiqe të shtoj sa më shumë klikime në webin e ti, që
Si profesioniste e fushës përpiqem që të mos ta marr më shumë negativitet. Megjithatë, kjo më shqetëson pak vetëm për faktin kur shikuesi, personi të cilit i shkon lajmi, i shkon ky mesazh, nuk është në dijenit e asgjë se çfarë po ndodh dhe niset vetëm nga kryetitulli i lajmit dhe asgjë tjetër. Kjo është diçka që s'duhet bërë asnjëherë. Nëse do të ishe magjistore, magjia më e bukur që do të keshe pasur dëshirë ta bëje. Magjia më e bukur, diçka të pamundur, në ndaloja pa drejtësit, ti e për gjithë se cili hakun që i takon. E thëm do shta pak më shqipë, si pas poetit të onë mi gjeni, ah, si kur të kisha një grusht kuqisho. Qfar vlerëson të kënjë person? Sinqeritetin mbi të gjitha, edhe mendoj që fakti që unë jam shumë jo paragjykuese, është diçka që miqtë e mi më të afërt e vlerësojnë shumë të kun. Megjithatë, mendoj që kur më gënjejnë, kur nuk ma tregojnë të gjithë të vërtetën, edhe pse unë jam shumë jo paragjykuese dhe i pranoj të gjithë ashtu siç janë, kjo ndoshta është ajo çfarë më lëndon më shumë. Çfarë ke peng në zemër, Eva? Peng ndoshta Në një fjalë që s'kam arritur ta them ashtu siç duhet dhe jam penduar më vonë. Është ndoshta më mirë të thuash edhe të pendohesh pse e the sesa ta mbash peng pastaj gjithë jetën. Loti i fundit nga Eva, për çka ka qenë? Loti i fundit, ndërkohë që absolutisht shihja lajmet për viktimat e Covid. Ka qenë me të vërtet shumë e të mërshme, aq më tepër ndiqe lajmet e shtetit Qin si Italia që patën me të vërtet e përjetuan vërtet shumë rëndë dhe ndoshta për këtë ka qenë lotë e fundit. Dashurëm se duhet apo pse ndjen? Se dashurër gjithmonë pse ndjen, gjithmonë, nuk bëhen kompromise në zemrë, asë njerë. Përshkruaj e vetën me tri fjallë. Energjike, e ëmbël, e sinqert. Çka është respekti për ty? Respekti. Vazhdoj të mëshoj pjesës sinqeritetit. Respekti është të regosh i sinqert me mua, i sinqert me vetën, edhe bëhdoj se çdo gjë ka një rjedhë shumë të mirë edhe shumë të mbarë pastaj. Mjafton të jesh i sinqert për të bërë atës qëfar do edhe kjo është respekti maksimal që mund të mbosh mua. Çfarë bën të pasur Evën? Të pasur mua më bën lumturia e njerëzit mi të afërn. Kur isho njerëzit e mi të afërt lumtur, absolutisht kjo është pasuria ime më e madhe. Plus që me gjithë këtyre që kaluam këto kohë shqiptarët, pas tërmetit, pas pandemisë, besoj se që të gjithë bie në një mendje me mua kur them që vetëm lumturia e familjarëve dhe njerëzve të dashur është absolutisht ajo që i bën të gjithë pasur. Na tregoj historinë se si prindet tu u vun për ty vite kuqe e arteve. Për prindrit e mi ishte shumë e rëndësishme që të kisha një mesatare shumë të lartë në gjimnaz, dilla me gjitha dieta dhe për sa kohë që notat e mia ishin lartë, unë mund të bëja çfarë të doja unë në pjesën time artistike, për ajsa që mund të thuesh në atëherë këto reklamat ose prezantimet e asaj moshe. Kështu që jo bëra qefin me ajsa munda. Madje bëm edhe një kontrat kështu me shkrimë, me letër që e kemi në kornizë të këshpia. Çfarë bëre në momentin që u eliminua Juventusi nga 1/8 finales në Ligën e Kampionëve? O, zoti ma, më zuri vafa tani. U mërzita shumë edhe mërdi edhe për të qeshur se shumë miqtë e mi, dhe jo vetëm miqtë, po edhe fansa që thjesht e kanë ndjekur emisionin, tanë që kur dole pastaj për ta anoncuar ishe komplet e hutuar e mërzitur, s'kishim parë në njera shu, po qa t'i bëjmë, nuk po i ndrinë Juventus i të vit, edhe me Cristiano Ronaldo, në prapë, nuk po e shoh aty kur duhet. Çfarë kanë të përbashkët Eva dhe aktrimi? Eva dhe aktrimi. Aktrimi është dashuria ime e madhe dhe më bëhet shumë qefi që her pas here përpiqem dhe jam pjesë e produksioneve të ndryshme. Kështu që e dua shumë. Është tamam si ai ujë të pakët që sa herë që t'jepet mundësia, tregon veten, tregon më të mirë. Eva, në emision më mirë ti të labi, a labi ti?
të dy tek njëri tjetri, është mirë ky shkëmbimi mes profesionistës të njëjtës fush. Megjithatë, duhet të them që kur kisha unë labin në emisionin tim, bëm kafe, bëm kështu. Po tani, ku është kafja? Okej, okay, super, super të përgatitur, super staf. Ja, përshëndetin tuaj, Parpi. Këto ishin dhe përgjigjet e mia për intervistën e një kafe me labin e edicionit veror. Shpresoj që t'ju kem pëlqyer. Ju them vetëm që të kënaqeni sa më shumë të verë, të bëni qef, megjithatë, respektoni distancimin social. Nga unë Eva Murati, mirupafshim.